ka filluar zbatimi më mirë me thënë si ligj, pra ka dhënë disa efekte të cilat nuk mund bëhohen, por thellimi dhe shkuara deri në fund vërtet ka akoma rrugë gjatë për të bërë. Ai i trembeni reformës në drejtësi, zoti Vasili? Jam shumë i lumtur që reforma e drejtësisë ecë përpara. Dhe bile, ju e dini shumë mirë që un kam edhe personalisht kam një histori me reformën e drejtësisë, kam qenë një antar të komisionit të reformës. Kam qenë në momente vota që kanë ndarë miratimin apo jo të reformës, besoj që asnjëri nuk e ka harruar këtë gjë. Dhe kam qenë një njeri shumë aktiv, besoj në mënyrë të jashtëzakonshme në këtë reformë, bile kjo kam kushtozoi edhe vendimin për drejtimin e përkohshëm të për një kohë të caktuar të Ministrisë së Drejtësisë. Nëse unë pyes cili ka qenë dështimi më i madh në koalicionin tuaj me Partinë Socialiste, çfarë do më thoshit? Dështimi më i madh është që sepse pozitive dhe ta reformat. Dështimi i funksionimit koalicionit do të thonë. Po, patjetër. Besoj në fushën e qeverisës, besoj çështja e kontrollit të trafikut luftës kundër drogës ka qenë në mënyrë të veçantë një nga besoj një nga dështimet e mëdha. Po reforma në arsim? Reforma në arsim kemi pasur kritika të qarta që kryet herës, kam pasur rezerva që në momentin kur është miratuar, kam votuar zëmërthyer, por kam besuar, kam pasur një iluzion që mbase moria akteve të ligjore do ta pasonin, do kishin mundësi të riparonin diçka në rrugë sipër. Për fat keq kjo nuk ndodhi dhe po reforma në shëndetësi dhe koncesionet?